Pas 2 vitesh rikthehet më në fund festa e balonave në qytetin e Belshit, një tradit shumë vjeçare në të cilën morën pjesë 15 shkollat nën vjeçare dhe të mesme të bashkis Belsh, e zhvilluar në malin e Gradishtës. Pas disa vitesh munges në Belsh u rikthye festimi i ditës së balonave, bashkia e qytetit në bashkëpunim me drejtorinë arsimore mundësuan sot zhvillimin e ceremonisë së ngritjes së balonave. Gjithashtu në këtë aktivitet u sollën edhe piktura të punuara nga nxënësit, të cilat pasqyronin bukurinë e natyrës, por në të njëjtën kohë duke dhënë mesazhe sensibilizuese. Aktiviteti ku morën pjesë 15 shkollat nën vjeçare dhe të mesme të bashkisë Belsh u zhvillua në malin e Gradishtës, një ndër pikturat më të bukura turistike të zonës. Ne, gjatë viteve të qytetit 2400 vjeçare për kalan e Gradishtës, jemi munduar ta mirëmbajmë dhe të investojmë pak nga pak për rikuperimin e saj dhe për ta kthyer dhe për të dhënë atë shkëlqimin e dikurshëm të qytetave ilire. Me çmimet e balonave, çmimi i tretë i jepet shkollës së mesme të bashkuar Dëshirën. Atëherë çmimi i dytë i jepet shkollës mesme bashkuar Kosovë. Çmimi i parë i jepet shkollës 9-vjeçare Halit Uruçi Bel. E janë i të merë një çmimet. Afroni. Ngritja i balonave ishte një garë mes shkollave të bashkisë Belsh. Për tre fituesit e vendit të parë, organizatorët shpërndan edhe çmime, shoqëruar me certifikata vlerësuese. Atëherë vazhdojmë me çmimet e balonave. Çmimi i tretë i jepet shkollës së mesme të bashkuar Dëshirën. Atëherë çmimi i dytë i jepet shkollës mesme bashkuar Kosovë. Çmimi i parë i jepet shkollës 9-vjeçare Halit Uruçi Bel. E janë i të merë një çmimet. Afroni. Festa e balonave nuk është organizuar për 2 vite që prej fillimit të pandemisë, duke rikthyer kështu traditën e së kaluarës. Jemi sot këtu në Kalan e Gradishtës, në qytetin 2400 vjeçare të albanëve, në një fest tashmë të kthyer në traditë për bashkinë e Belshit, festën e balonave organizuar me të gjitha me 15 shkollat e bashkisë. Në fakt është një rikthim i kësaj tradite, i kësaj feste pasi për 2 vitet e pandemisë, për shkak të pandemisë globale, botërore, nuk u bë mundur zhvillimi i festës. Pra këtë vit po themi për rikthimin e kësaj tradite, e cila çdo vit organizohet dhe përqafohet masivisht, sa vjen dhe më masivisht nga pothuajse të gjithë fëmijët e shkollave.